Moti vjen tek ju nga lëngu i frutave Belta. Përshëndetje shikues të Report Televizion, jemi bashkë sot për të njohur me parashikimin e motit për datë 24 dhe 25 qershor. Vendi ynë gjatë pjesës të parë të ditës do të jetë me vranësira dhe rreshje shiu, kryesisht në zonat veriore dhe ato verilindore. Ndërsa gjatë orëve të pasdites do të kemi sërish vranësira në zonat perëndimore, ku kthjellimet do të jenë të pakta. Temperaturat e ardhë do të luhasin vlera ditore nga 18 gradë Celsius deri në 22 gradë Celsius gjatë orëve të paradites, 32 gradë Celsius në zonat veriore dhe 35 gradë Celsius në zonat e ulta. Era do të vrojë me shpejtësi 7 metra për sekond nga drejtimi i veri perëndimor, ndërsa në brizhe detare do të krijohet dallgëzim 3 pa. Tani do të vazhdojmë me parashikimin e motit për ditën e nesërme. Duket se dita e shtunë do të jetë me kthjellime për dhe vranësira të lehta, kryesisht në zonat malore. Her pas herë këto vranësira do të zhvillojnë duke sjellë dhe rreshje shiu të shoqëruara me sui lokale. Temperaturat e ardhë do të luhasin vlera ditore nga 17 gradë Celsius deri në 22 gradë Celsius gjatë orëve të paradites, 33 gradë Celsius në zonat veriore dhe 36 gradë Celsius në zonat e ulta. Era do të fryrë me shpejtësi 7 metra për sekond nga drejtimi i veri perëndimor, ndërsa në brizhe detare do të krijohet dallgëzim 3 ball. Tani do të vazhdojmë me parashikimin e motit për rajonin dhe Europën. Ishujt britanik do të parashitet me vranësira dhe rreshje shiu. Ndryshe do të jetë situata në rajonin e Mesdheut, ku do të kemi temperatura të larta të ndikuara nga nxehti afrikan. Ndërsa Ballkani do të vazhdojë të jetë me vranësira dhe rreshje shiu. Ky ishte parashikimi i motit për sot. Faleminderit dhe mirë dëgjofshëm. Moti erdhi tek ju nga lëngu i frutave Belta.